Jetoni një nivel të rritur energjie duke ju mundësuar të eksploroni ide dhe mundësi inovatore për të fituar të ardhurat shtesë. Është thelbësore të jepet përparësi mbështetjes për nevojat dhe shqetësimet e fëmijëve tuaj. Edhe në mungesë të partnerit mund të ndjeni praninë dhe mbështetjen e tij. Udhëtimi që ndërmerrni për perspektiva më të mira karriere ka potencialin të materializohet me arritje konkrete. Demi. Zhvendosni fokusin tuaj dhe kanalizoni mendimet dhe energjin tuaj drejt manifestimit të dëshirave tuaja në realitetin fizik. Thjesht, imagjinimi i gjërave pa ndërmarrë veprime nuk i shërben asnjë qëllimi. Është vërejtur se ju prirreni të dëshironi gjëra pa bërë përpjekje. Për të përmirësuar situatën financiare është thelbësore të përmbaheni nga shpenzimet e tepërta. Sot do të kuptoni qartë këtë aspekt. Nëse keni qenë të hetur për dashurinë e bashkëshortit tuaj, dita e sotme do t'ju sjellë bekime. Binjakët, shmangni përfshirje në diskutime për ngarkesën tuaj pasi ajo tenton të përkeqësohet kur i kushtoni vëmendje. Në vend të kësaj, përqendroni vëmendjen tuaj në punën produktive për të devijuar mendimet tuaja. Sot ka shpenzime të ndryshme të mundimshme, ndaj është e rëndësishme të planifikoni një buxhet të mirë organizuar. Shfrytëzojeni besimin tuaj të jashtëzakonshëm për të zgjeruar rrjetin tuaj dhe për të krijuar kontakte dhe miq të rinj. Gaforia. Duke bërë përpjekje të jashtëzakonshme dhe duke marrë mbështetje në kohë nga anëtarët e familjes suaj, do të arrini rezultatet e dëshiruara. Merrni parasysh të ndërmerrni projekte të përmirësimit të shtëpisë për të përmirësuar hapësirën tuaj të jetesës. Sot do të kuptoni se dashuria shërben si zëvendësim për gjithçka në jetë. Luani. Keni mundësin të çlironi tensioni sot. Ekziston një mundësi për të përfituar përfitime monetare, por keni parasysh natyrën tuaj agresive, pasi mund të pengojë aftësinë tuaj për të fituar siç pritej. Bëjeni ditën të veçantë duke e krijuar një darkë mbrëmje në dritën e qirimve me familjen tuaj. Përfitoni nga koha juaj e lirë sot dhe e kaloni me miqtë tuaj më të ngushtë. Virgjëresha. Sot do të përjetoni një ndjenjë relaksi dhe një humor pozitiv, duke ju lejuar të shijoni ditën. Megjithatë, nëse jeni një biznesmen i kësaj shenje të zodiakut, këshillohet që të jeni të kujdesshëm kur bëhet fjalë për anëtarët e familjes që kërkojnë ndihmë financiare. Disa mund të mos i kthejnë paratë e marra hua, ndaj është më mirë të tregojeni të matur në çështje të tilla. Veprimet e bashkëshortit tuaj sot mund të ndikojnë paksa në reputacionin tuaj në një mënyrë negative. Peshorja. Zgjidhni të mos shqetësoheni për shëndetin tuaj pasi shërben si një vaksinë e fuqishme kundër sëmundjeve. Qëndrimi juaj pozitiv do triumfojë mbi çdo mentalitet negativ. Përgatituni për një rritje të përgjegjësive në frontin profesional. Partneri juaj i jetës do të shkëlqejë më shumë se kurrë më parë, duke e bërë këtë ditë vërtet të mrekullueshme. Akrepi. Miqt janë një burim mbështetjeje dhe sjellin lumturi në jetën tuaj. Nëse keni investuar në tokja shtetit, shitja e saj tani mund të sjellë fitime të mira. Anëtarët e familjes tuaj kanë një vend të veçantë në zemrën tuaj. Ata që janë të fejuar do të gjejnë lumturi të madhe me të fejuarën e tyre. Sot do të jeni të mbushur me emocione të thella, teksa do të ndesheni me aspekte të bukura dhe befasuese të jetës suaj martesore. Shigjetari. Nëse e kohët e fundit jeni ndjerë të frustruar, mbani mend se ndërmarrja e veprimeve të duhura dhe mbajtja e mendimeve pozitive sot do sjell lehtësimin që kërkoni. Jini të kujdesshëm ndaj pasionit të njëanshëm pasi mund të çojë në pasoja katastrofike sot. Megjithatë, planet tuaja mund të prishin nga një mysafir i papritur. Britsjapi. Është një moment i përshtatshëm për të diskutuar financat dhe për të planifikuar pasurinë tuaj të ardhshme me bashkëshortin. Qëndroni të vëmendshëm ndaj ndërveprimeve me individ të rëndësishëm, pasi mund të fitoni një uri të vlefshme. Ujori. Shëndeti juaj nuk është qetësues sot, pasi njerëzit rreth jush do t'ju rrisi moralin dhe do t'ju përmirësojnë shpirtin. Angazhimi në spekulime mund të çojë rezultate fitimprurse. Sot do të mendoni të ndiqni diçka të re gjatë kohës së lirë. Megjithatë, do të zhyteni aq shumë në këtë aktivitet sa çdo gjë tjetër do të kthehet në prapavi. Dita simbolizon një bashkim harmonik të Venusit me Marsin, duke nxjerrë në paunitetin midis grave dhe burrave. Peshqit.
Shqetësimet brenda familjes suaj mund t'ju bëjnë të ndjeni në ankth. Shpenzimet ekstravagante të së kaluarës mund të çojnë në pasoja aktuale, duke ju lënë në një situatë sfiduese financiare. Dikush pranë jush do të shfaqë sjellje të paparashikueshme, duke shtuar pasiguritë. Te kalimi i barierave sociale mund të jetë i vështirë. Megjithatë, puna në zyrë do të fitojë vrull pasi kolegët edhe të moshuarit ofrojnë bashkëpunim të plotë. Veprimet e bashkëshortit tuaj sot mund të kenë një ndikim të çuditshëm në reputacionin tuaj.